surely now the old political elite. Sigurisht ajo që shikohet e inteve në parlament nuk është ajo që natyrisht Bashkimi Evropian pret. Janë ditë shumë të rëndësishme dhe politikanët duhet të shprehen të ndërgjegjshëm për këtë pjesë. Duhet të jeni të sigurt që edhe media ndërkombëtare është duke ndjekur shumë ngushtë këtë proces. Unë rekomandoj shpirtin konstruktiv dhe natyrisht nëse ka sinjale negative në këtë media, këto mund të ndikojnë negativisht. Situata politike, flasim për debatet që kanë përfshirë për narkotikët, për grevat e uris, ndikojnë këto tek vendimet që do japin të paktën shtetet skeptike, janë 4 apo 5 shtete të cilat ende nuk e kanë bërë të qartë votën e tyre. You know, generally, shtetet e ndjekin ngusht nëpërmjet skuadrave të tyre eksperte se çfarë ndodh në vend, dhe ne kemi një raport nga komisioni për sa i përket statusit në vend. Vendet anëtare i marrin vet vendimet e tyre në bazë të informacionit personal që ata kanë për vendin. Por klima që është në vend, për sa i përket shpirtit i cili është shumë emotiv në parlament, nuk është mirë për sa i përket lidhjes me statusin. Polarizimi i shoqërisë e dobëson procesin e integrimit, është diçka që është ndër për parën media. Vëndet antare e njohin mirë situatën në vënd, por nëse vëndi vetë dëshiron të eci për para, shpirti konstruktiv duhet të mbizotroj. Ju lutem, mendoni kryesisht për të mirën e vëndasve, për të mirën e popullit dhe për të mirën e vëndit tuaj.